Prokuroria Themelore e Publike në Tetov kanë ngritur akt akuzë kundër 13 personave për incidentin armatosur në Reçicë të Vogël, që ndodhi më 5 prill të këtij viti, në të cilën humbi jetën një person dhe disa të tjerë u lënduan. Kundër 4 personave është ngritur akt prokuror me propozim të vazhdimit të masës së paraburgimit, me të cilin një person ngarkohet për vrasje dhe armbajtje pa leje. 3 persona akuzohen për tentim vrasje dhe armbajtje pa leje. Prokuroria deri tek gjykata themelore e Tetovës ka propozuar që 3 të akuzuarit janë të arrestuar dhe njëri që është në arrati të paraburgosen, deri në vendim të plot fuqishëm nga gjykata, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Ndërsa kundër 9 personave tjerë, prokuroria ka ngritur akt akuzë për pjesëmarrje në raje. Për 8 prej tyre, prokuroria ka propozuar që të shqiptohet masë e kujdesit, ndërsa për njërin është propozuar paraburgim, pasi bëhet fjalë për shtetas të Shqipërisë. Nga prokuroria thonë se akt akuzat janë ngritur në bazë të dëshmive materiale, rezultateve nga hetimet, analizave, gjurmëve biologjike si dhe incizimeve të kamerave.